Velia e njoftoi anulimin e taksës së hoteleve deri më 15 shtator. Komisioni Evropian shpreh të shqetësuar që teatri Ushem pa u arritur dialogu mes qeverisë dhe shoqërisë civile, zëdhënësja e këtij komisioni Ana Pisonero kërkoi që në vazhdim të tregohet vetë përmbajtje nga palët. Sot në orën 16:30 bashkimi me Aleancën për mbrojtjen e teatrit nuk do të jetë vetëm i bazës së opozitës në Tiranë. Strukturat e Partisë Demokratike në rrethe janë duke u organizuar të bashkohen tubimit, edhe pse Tirana është ende zonë kuqe. PDLS bojkotuan sot ryezën përzgjedhore në shenjë proteste për shembjen e teatrit, por Hajdari tha Bashës të mos rri kod në shesh, por të mbajë zotimin ndaj aktorëve për ndryshimin e sistemit zgjedhor, edhe gjiknuri ftoi në ryezë. Një sasi rekord prej 38 kg heroinë është gjendur e fshehur në një kamion në portin e Durrësit që transportonte drejt Italisë një skap luksoz. Arrestohet drejtuesi i kamionit Dimitër Syka, i vijojnë hetimet për personat e tjerë të përfshirë në trafikun e drogës. Pas 2 muajsh janë hapur sot lokale dhe restorante të cilët duhet të respektojnë distancën sociale, por shqiptarët janë dyndur në kafene me mbi 2 persona në tavolinë. Janë kthyer pas më shumë se 2 muajsh në shkollë me maska dhe rregulla strikte, por maturantët pas mësimit e harrojnë Covid-19 dhe përqafohen me njëri tjetrin. Në Itali, baret hapen në natyrë ndërsa në restorante shkohet me listë të prezencë, nga sot njerëzit mund të lëvizin me mjetet të transportit publik, duke respektuar distancimin social. Nisim qërësisht me prezantimin e informacioneve të ditës përgatitur nga redaksia jonë e informacionit. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia ka prezantuar sot projektin për ndërtimin e teatrit të ri për të cilin tha se themele do të hidhen brenda aktiviti. Në komunikimin e tij ai tha se ishte një vendim për të respektuar artistët, ndërhyrja natën nga policia dhe IKMT për prishjen e teatrit kombëtar. Kryetari shtoi se rindërtimi i godinave nuk ishte një mundësi pasi struktura e vjetër qëndronte mbi tallash. 3 vitet e fundit, tha Velia, teatri ishte bërë çadra numër 2 e opozitës. Një ditë pas shembjes së 2 godinave të kompleksit të teatrit kombëtar, kryebashkiaku Erion Velia i mblodhi Këshillin Bashkiak për projektin e ri. Përpos projektit, Velia i dha përgjigje debatit se përse ndërhyrja i IKMT ishte natën dhe se kush e mori këtë vendim. Për të respektuar vendimin e shumicës së këtij populli që ka votuar këtë qeveri dhe këtë bashki, dhe të këtij Këshilli Bashkiak që me 60 vota unanime mori këtë vendim, dhe të 97 nga 98 artistët e teatrit, zgjodhën momentin kur mund të respektoj vendimi shumicës me riskun më të vogël ndaj pakicës. Por realisht ishte një mumje, një vdekje klinike asaj ndërtese që vetëm ishte kthyer në një stacion edhe një lloj çadre numër 2 për ata që mundohen si hiena të shfrytëzojnë çdo kaos. Pyetjes së qytetarëve se përse nuk u bë një referendum për çështjen e teatrit kombëtar, kryetari Veliaj tha se kjo ndodhi në zgjedhjet lokale të qershorit 2019 dhe se kush deshi të fitonte referendumin u bë pjesë e tyre. Dhe me qëra fjalën e kishim një referendum politik. Në vitin 2019, gjatë gjithë atij 6 mujori, po dhe në vitin 2018 kur ne filluam këto debate, sfida publike që më bëj është ke për ta parë ti në zgjedhjet lokale të vitit 2019. Dhe thash, çfarë do shoh? Do e shohësh se do jetë referendum për teatrin. I thash bujrum. Unë e pranova sfidën për referendum dhe u paraqita në referendum. Dhe madje mora të njëjtat vota fituese si në vitin 2015. Kryebashkiaku kërkoi të sqarojë në këtë mbledhje online se përse ishte i pamundur rindërtimi i godinës së teatrit kombëtar. Sipas tij, struktura ekzistuese nuk jepte asnjë garanci për rindërtim, teksa nuk kishte asnjë gram beton apo shufër hekuri, por e ngritur mbi tallash dhe llamarina. Aty kishte populit, aty kishte tallash, aty kishte shkrepse të presuara me alga, tavani ishte i gjitha një teneqe dhe një llamarin, nuk gjetëm një gram beton, nuk gjetëm një shufër çeliku që të mund të përballonte më shumë ngarkesa. 97 nga 98 të teatrit kombëtar, përveç njërit, të artistëve real që performojnë dhe jo të artistëve që janë në këshillat kombëtar të Partisë Demokratike, përfshi dhe 60 votat e Këshillit Bashkiak, dhe përfshi dhe gjithë komunitetin që na ka votuar, doni një teatr të ri. Projekti i prezantuar për teatrin kombëtar do të jetë 6 herë më i madh me hapësirën
8.930 m2 me disa skena për artistët, ndërsa themelet, tha kryetari Veliaj, do të hidhen brenda këtij viti. 9.000 m2 për cilat po flasin për teatrin e ri, thuajse 9.000 metra, janë 3 fish krahasuar me ekzistuesin, po janë më shumë se 6 fish krahasuar me çfarë realisht kishim në hipotekë që ishte versioni origjinal. Do të kemi 4 auditor me kapacitete të ndryshme. Do të kemi një black box, salla pak më të vogla dhe më intime për shfaqje që kërkojnë atë lloj intimiteti, një black box të dytë me 350 vende, një auditor të hapur në tarac, ku shkojmë nga një situatë ku aktorët zhvisheshin nëpër korridore, apo në paradhom të skenës, në parahyrje të skenës, në një situatë ku do të kenë jo vetëm komoditetin, por dhe hapësirat e nevojshme, do të ketë patjetër funksionet e cateringut. Pra pjesa më aktive në fakt ishin lokalet që kishin çarë nga pedonalja dhe përdornin për kafe dhe raki ngrehinën që kishim deri dje, nëse mund të ketë një pritje të ambasadave, të ditëve tona kombëtare, nëse do ketë një premier për të respektuar artistët dhe të ftuarit si në çdo teatër tjetër modern. Kryebashkiaku edhe një herë ka shtrirë dorën e bashkëpunimit për ta bërë sa më të mirë projektin për teatrin e ri kombëtar, duke shtuar se nëse 100 herë do të vijej përpara këtij vendimi, për të 100 herë do të vendoste njësoj. Bashkimi në protestën e Lancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar ditën e djeshme që në orët e para të mëngjesit për atë së dielës, opozita e bashkuar jashtë parlamentare ka konsideruar si hapin e parë drejt ndërmarrjes së një sër protestave mbar popullore. Këtë pasdite në orën 16:30, në tubimin e paralajmëruar të Aleancës për mbrojtjen e teatrit nuk do të jenë vetëm liderët politik dhe ish deputetët. Strukturat në rrethet Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim janë organizuar duke sjellë militant me automjete private. Një udhëtim sa i vështirë për të realizuar masivisht aq edhe i rrezikshëm, pasi Tirana vijon të mbetet zonë kuqe nga pandemia COVID-19. Për të mësuar më shumë se si është organizuar Partia Demokratike gjatë ditës së sotme dhe rrjedhimisht edhe opozita e bashkuar jashtë parlamentare, ne kemi një komunikim të drejtë për drejtë në këtë momente nga Selia Blu, gazetaren tonë Daniela Maloku. Daniela, të përshëndes. Atëre, pritet edhe bashkimi i opozitës bashkuar jashtë parlamentare me Aleancën për mbrojtjen e teatrit kombëtar, e cila është thirrur një protestë në orën 16:30, është zbardhur edhe programi dhe plani se si do të veprohet dhe ky organizim nga ana e Partisë Demokratike? Atëherë kur ka mbetur jo më shumë se sa një orë e gjysmë që nga fillimi i protestës së Aleancës për mbrojtjen e teatrit ditën e sotme, protestë të cilës do t'i bashkohet edhe opozita. Në fakt, kjo e fundit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka bërë edhe një kërkesë për antarët e Partisë Demokratike, por edhe mbështetësit që të mbështesin pra këtë protestë dhe të vijojnë, të qëndrojnë, të bashkohen në shesh edhe ditën e sotme pas protestës edhe pas protestës së ditës së djeshme. Në fakt, Report Televizion ka siguruar edhe një mesazh që i është dërguar antarëve të Partisë Demokratike, mesazh ky i cili bën thirrje pra për mbështetje dhe për pjesëmarrje masive në protestën e orës 16:30. Në fakt, unë ndodhem në Selin Blu, ku situata duket e qetë. Në Selin nuk ka mbërritur ende kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha. Nuk dihet nëse kjo forcë politike, por edhe opozita do t'i bashkohen nga këtu protestës, pra nëse marshimi i tyre do të vijojë nga Partia Demokratike, apo opozita do t'jetë ndarë, pra do të dalin secili nga partitë apo nga selit e tyre. Megjithatë, pritet që në vijim të mësojmë edhe këtë detaj. Danila, me sa pam edhe nga plane, situata aty paraqitet e qetë, nuk ka persona apo mbështetës militant të Partisë Demokratike të cilët sot do të organizohen edhe në protestë.
Ndërsa thirrja që është bërë strukturave të partisë dhe ditën e dieshme dhe kryesisë së Partisë Demokratike është një angazhim masiv, jo vetëm për degën e Tiranës, por edhe për degët e tjera në të gjithë vendin. Pritet të vinë militantë dhe mbështetës të Partisë Demokratike nga rrethet në protestën e sotme? Po, sipas mbledhjes së një dite më parë, pra të mbrëmjes së dieshme, Basha me kryesin ka ndarë detyrat, çka nuk kupton se ato kanë ndarë detyrat edhe për organizime të protestuesve nga rrethet, por duke patur parasysh që Tirana është një zonë e kuqe, pra nuk dihet nëse do të ketë vështirësi për ardhjen e tyre pra protestuesve nga rrethet në Tiranë, për t'u bashkuar protestës së orës 16:30. Megjithatë, Basha ka bërë thirrje që të gjithë qytetarët, por edhe mbështetësit e Partisë Demokratike dhe opozitës së bashkuar t'i bashkohen kësaj proteste, që në fakt është cilësuar një protestë e organizuar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe jo nga opozita. Daniela, ti ndodhesh në srinë e Partisë Demokratike dhe sigurisht informacionet i ke prej andej, ndërkohë që kemi edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, një tjetër forcë opozitare jashtë parlamentit, e cila sot pritet i bashkohet edhe protestës, të reja dhe detajet që vijnë prej andej. Në fakt edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, mbrëmjen e djeshme nëpërmjet sekretarit të përgjithshëm të kësaj partie, Brajmllarit, ka bërë thirrje që të gjithë protestuesit dhe të gjithë mbështetësit e kësaj force politike t'i bashkohen protestës ditën e sotme. E njëjta situatë në fakt paraqitet edhe në selinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nuk dihet nëse kjo forcë do t'i bashkohet protestës, pra do të vinë në Partinë Demokratike dhe më pas së bashku kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Monika Kryemadhi dhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, do t'i bashkohen së bashku protestës apo do jenë të ndarë. Mirë, Daniela, unë të falenderoj shumë për informacionin që përsolle në këtë momente, drejt për së drejti nga selia e Partisë Demokratike. Sigurisht do të informohemi më tepër në minutat në vijim deri në mbritjen e orarit kur pritet organizohet edhe protesta e opozitës bashkuar jashtëparlamentare, por edhe e Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Kështu pra, të nderuar teleshikues, janë rreth 1000 efektiv të forcave policore janë gatishmëri për mbarvajtjen e protestës për shembjen e teatrit kombëtar, por të angazhuara do të jenë edhe strukturat e antiterrorit. Mbrëmjen e dieshme, pasi tubimi i parë kishte përfunduar, policia zbuloi rreth orës 22:40 minuta në trotuarin para hyrjes për në parlament dy shishe me lëndë djegëse të paplasura. Ministri i Punëve të Brendshme Sandër Lesha e mlodhi strukturat e policisë pa kohë para tubimit, ku hartua plani me efektiv të gjitha komisariateve në Tiranë, njësisë të forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe Reneas. Burime për Report Televizion thonë se policia do të kryejë kontrolle në postobllogjet e ngritura edhe për sendet të ndaluara që mund të kenë me vete protestuesit. Por se si është situata në lidhje me marrjen e masave për të pasur nën kontroll dhe nën monitorim protestën që pritet të zhvillohet në orën 16:30 minuta ditën e sotme në bulevardin kryesor Dëshmorit e Kombit, kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment gazetarin ton Merin Maçi. Merin, të përshëndes, si paraqitet situata dhe masat që janë marrë? Po Migena, kur në ndajnë më pak se 1 orë e 30 minuta nga nisja e asaj proteste të thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, në mbështetje të së cilës kanë dalë dhe partitë opozitare si LSI apo Partia Demokratike, këtu në vendin ku pritet të zhvillohet e gjithë protesta, kanë filluar të mbërrinë efektivët e parë të policisë. Ashtu që siç edhe ju e përmendët, por edhe nga ajo çfarë ka mësuar Report Televizion ditën e sotme, ministri i Brendshëm Sandër Lesha ka organizuar një mbledhje pikërisht për mbarvajtjen e kësaj proteste që pritet të fillojë në orën 16:30 minuta. Ka një angazhim nga të gjithë komisariatet, një organizim ky i vërentur edhe një ditë më parë në rezistencën që ato patën gjatë momenteve kur kryej edhe shembja e godinave të teatrit kombëtar dhe teatrit eksperimental. Bëhet fjalë për rreth 1000 efektiv të policisë së Tiranës nga të gjithë komisariatet e kryeqytetit, si dhe për agjentë antiterrorit të cilët do të jenë në gatishmëri për çfarëdo lloj situate dhe sido që situata të precipitohej. Nga ana tjetër
tjetër në gatishmëri janë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, si dhe forcat e Renea, të cilët edhe ditën e djeshme ne i kemi vënë re në terren, teksa ishin në gatishmëri për çfarë do lloj situate, nëse ajo do të tensionohej dhe do të krijonte rrëmuj mes dhe përplasje fizike mes protestuesve dhe efektiveve të policisë, por që fatmirësisht nuk është dashur ditën e djeshme ndërhyrja. Duhet pritur se si do të zhvillohet protesta e ditës së sotme, e cila pritet të nisë në orën 16:30, ku mbetet ende i paqartë skenari apo itinerari që do të ndiqet. Nëse do të jetë pikërisht vetëm sheshi përpara Ministrisë së Brendshme ku do të zhvillohet kjo protestë, apo kjo do të jetë e shtrirë edhe në godinat të tjera ku ne kemi skenare të përsëritura në protestat e zhvilluara më parë nga opozita. Pikërisht në godinat përpara Parlamentit të Shqipërisë apo në godinat e Kryeministrisë. Ajo që mbetet që është e sigurt është që pikërisht protesta e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit do të nisë nga ky shesh ku ne po raportojmë dhe ku vetëm pak minuta më parë kanë filluar të mbërrinë edhe efektivët e parë të policisë, të cilët do të jenë të angazhuar pikërisht për ruajtjen dhe rendin e sigurisë kësaj proteste. Nga ana tjetër, ju e përmendët që kontrolli nga ana e policisë ka patur edhe në pikat hyrëse dalëse të kryeqytetit, pasi duhet thënë se kjo protestë, pavarësisht lehtësimit të masave, vijon të jetë në kuadër të situatës së pandemisë që ndodhet të vendit dhe është ndaluar edhe lëvizja ndërqytetase nga zonat e gjelbërta në zonat e kuqe. Pritet të shohim se si do të jetë mbarvajtja dhe le të urojmë që të ketë sa më pak përplasje dhe sa më pak persona të lënduar, qoftë protestues por edhe efektiv të policisë. Ndërkohë, Merin, në momentin që ti po raporton, shihen edhe mjetet të rënda, të cilat janë duke bërë edhe largimin e inerteve nga zona ku është shembur edhe teatri kombëtar dhe ai eksperimental. Ndërsa duket që rrugët janë të lira, pikërisht 60 minuta përpara se të nisë kjo protestë, nuk ka bllokim të trafikut me sa po shohim. Kemi 1000 pothuajse efektiv të rendit të cilët janë angazhuar të kenë në mbarvajtjen e tyre dhe nën kontroll të gjithë situatën e protestës. Na e përshkruaj pak se çfarë është duke ndodhur në këto momente në bulevardin kryesor. Nëse do të ndaleshim pikërisht për ato çfarë është ngritur kjo protestë, pra në zonën në teatrin kombëtar vijojnë punën të gjithë punonjësit e IKMT për heqjen e inerteve që prodhoi shëmbja e 2 godinave të teatrit kombëtar dhe teatrit eksperimental. Nga ana tjetër, sa i takon qarkullimit të automjeteve në këtë zonë vijon të jetë normalisht, pavarësisht se ka punonjës policie të cilët kujdesen për mbarvajtjen e lëvizjes së automjeteve, pasi duhet thënë se edhe numri i automjeteve është shtuar këto ditë. Kjo si pasojë edhe masave lehtësuese të cilat janë aplikuar. Deri në këtë moment nuk ka një bllokim të qarkullimit nga ana e efektiveve të policisë, por ka një lëvizje të lirë, ndoshta është tepër herët, pasi na ndajnë edhe rreth 70 minuta nga nisja e asaj proteste dhe me sa duket ende nuk kanë grumbulluar as protestuesit e parë. Në zonë ka edhe disa prej artistëve, pjesë të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, të cilët priten të jenë pjesëmarrës dhe janë ndërnismëtarët e kësaj proteste, kauza e së cilës duhet thënë që ka nisur rreth 2 vite e gjysmë më parë, ku nisi dhe kundërshtia pikërisht për prishjen e godinave të teatrit. Ka kjo që ditën e djeshme u vulos me shëmbjen e 2 godinave nga ana e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, çka solli dhe tension mes aktivistëve, protestuesve dhe punonjësve të policisë. Merin, përveç rrethimit të godinave nga efektivët e rendit për mbrojtjen e këtyre institucioneve, po ashtu edhe vendosjes kordonit policor dhe atij metalik, cilat janë masat e tjera të ndërmarra, me sa lexojmë në fleshin informativ, janë marrë masa për blindimin e hyrjes tek Kryeministria, po ashtu edhe tek Parlamenti.
Po, Mikena, unë përmenda dhe pak më parë që për shkak se nuk dihet itinerari që pritet të ketë kjo protestë e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, dhe duke qenë se pjesë e kësaj aleance dhe në mbështetje të tyre janë edhe forcat opozitare, partitë si LSI-a apo Partia Demokratike, Policia e Shtetit ka ndërmarrë edhe masa për mbrojtjen e godinave më rëndësie dhe ku më parë protestat e organizuara pikërisht nga opozita janë zhvilluar pikërisht në godinën e kryeministrisë apo në atë të kuvendit. Për këtë arsye, nga ana e policisë janë marrë masa ku në godinën e kryeministrisë janë vënë edhe dyert metalike për çfarëdo lloj skenari, ndërsa ka dhe prezencë të autoboteve me ujë në rast të një precipitimi të situatës dhe grumbullimeve të shumta, çka do të hynte në lojë edhe përdorimi i boteve me ujë për shpërndarjen e turmave. Nga ana tjetër, e njëjta situatë do të paraqitet edhe në godinën e kuvendit, ku ka forca të shumta të policisë dhe bote po ashtu me ujë dhe që janë në gatishmëri për çfarëdo lloj situate. Unë përmenda edhe pak më parë që krahas angazhimit të efektiveve të policisë janë dhe njësitë speciale të organizuara dhe janë pikërisht të vendosura edhe në këto godina specifike, siç është godina e kryeministrisë dhe godina e kuvendit, ku më së shumti në protestat e mëparshme janë regjistruar dhe aktet e dhunës mes protestuesve dhe efektiveve të policisë, çka kanë detyruar këta të fundit deri në përdorimin e gazit lotësjellës. Në fakt, Merin, nuk dihet edhe se sa mund të jetë numri i protestuesve gjatë të ditës së sotme dhe pse thirrja është bërë të gjithë mbështetësve si të Partisë Demokratike dhe Televizies Socialiste për Integrim, por edhe shoqërisë civile t'i bashkohen asaj, ndaj mbetet për t'u parë në minutat në vijim se si do të jetë grumbullimi i tyre, por gjithashtu edhe mënyra se si do të organizohet kjo protestë. Nëse do të kemi të reja, Merin, sigurisht do të lidhemi bashkë, e ndërsa të gjithë zhvillimin e protestës do ta ndjekim drejt për së drejti edhe me raportimin nga ju në sheshin kryesor të kryeqytetit. Të falenderoj. Qenorët e para të mëngjesit në rrugët që lidhin Elbasanin me Tiranën janë vendosur postë blloqe të shumta duke kontrolluar shumicën e drejtuesve të automjeteve, por kjo situatë ka krijuar një trafik më së të rënduar në rreth rrotullimin e Bradasheshit, siç duket edhe nga pamjet, aq sa edhe një autoambulancë pati të vështirë të çajë mes automjeteve të bllokuara në radhë kilometrike. Burime për Report Televizion thonë se nuk janë lejuar të kalojnë drejtuesit e makinave që nuk figurojnë rezident në Tiranë apo që nuk punojnë në kryeqytet. Vetëm në aksin Elbasan Bradashesh janë vendosur 3 posto blloqe të cilët kontrollojnë automjetet. Vetë qytetarët ankohen se kanë orë që presin edhe pse sipas tyre nuk kanë asnjë lidhje me protestën. Gjysëm nga Elbasani, mund mes Elbasanit kemi. Në Lushnjë, jo në Tiranë, Lushnjë. Pra. Si jesë është e drejtën. Ç'është e drejtë. Po. Nëse dim çka ka, ç'a bën. Këtë ditë ne kemi vizita, s'kemi lidhje fare me asgjë. Kemi planifikuar vizita. Kështu që do donit na hapë rrugën. E ndërsa në Fier, kryetari i Partisë Demokratike në këtë qark, Luan Baçi, tha se janë nisur militant drejt Tiranës me automjete private duke shpërfillur faktin që kryeqyteti është zonë e kuqe. Sipas tij, policia po i ndalon në postë blloqet e ngritura dhe disa po kthehen pas për shkak se janë persona nën hetim për dhunën në protestat e shkuara. Por Baçi thotë se protestuesit do ta gjejnë një rrugë për të qenë patjetër në tubimin orën 16:30 pas shembjes së teatrit kombëtar. Ka që në mëngjes kanë filluar televizin shumë protestues, gjithmonë me mjetet e tyre private, gjithmonë duke respektuar rregullat të aplikuar në pas rregulla i ka vendosur zoti kryeministër. Gjithsesi presim që të kemi problematika për arsye se gjatë kemi informacione në mjetet e para që kanë arritur në Durrës kanë filluar aty bëjnë bllokimin ose nga rruga Elbasanit. Në mëngjes ka pasur një 2-3 makina që janë kthyer, kemi gjetë një rrugë tjetër për t'i kaluar dhe për të ikur drejt Tiranës, absolutisht ne do të vazhdojmë që të ecim drejt Tiranës, nuk do të ndalojmë, por problemi është që policia po bën presion, sidomos me ata protestues që gjatë kohës që protestave janë akoma nën hetim dhe kanë procedime penale. Jo më lanë nga sot 3 nga protestuesit u ka ardhur te thirrjes gjyqi që duhet të vënë në Tiranë. Janë proceduar për shkak të janë proceduar për shkak të protestave të mëparshme. Protestat janë në Tiranë. Gjithashtu kanë filluar përsëri me telefonatat e tyre për kryetarëve të seksioneve që janë drejtuesit e seksioneve, pra që se kanë gjithë procedime nga protestuesit,
gjatë kohës kanë qenë në protestë dhe fillojnë për të bërë presione për mos të lëvizur. Gjithsesi, siç e shikoni, domethënë, shumë herë duket hipokrizia e tyre se gjatë kohës që unë vi këtu dhe nuk ndalojnë asnjë mjet për të ikur këtu. Në kohën që unë nuk jam këtu, fillojnë dhe i ndalojnë mjetet. Edhe militant demokrat nga qyteti Shkodrës pritet të jenë në protestën e opozitës dhe aleancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Kryetarja në detyrë e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, tha se është detyrë çdo shqiptari të jap kontributin e tij për Shqipërinë në këto momente shumë të vështira sipas saj. Nuk është çështje partish, nuk është çështje thjesht e zëvendësimit të një qeverie me një tjetër, është çështje e demokracisë që sot është në rrezik më shumë se asnjëherë, shkruan Ademi në një postim në rrjetet sociale, të cilin ka zgjedhur ta plotësojë me disa foto nga protesta e djeshme pas shembjes së teatrit kombëtar. Ky kryeministër dhunon ditën për diell edhe në fokusin e medjave gazetar, student të rinj të moshuar, përfundon ajo. Shtatë persona janë arrestuar pas shoqërimit të 64 personave nga policia e Tiranës për protestën e zhvilluar pas shembjes së teatrit kombëtar. Ata janë Bolkena Bazi, Kastrio Qemaj, Sokol Ndoj, Romeo Lilaj, Endrit Mërtiri, Burim Tafilica dhe Edion Gjogjaj. Për këta persona është prerë urdhër i arrestit pasi ata kanë kundërshtuar forcat e policisë, por edhe janë bërë pjesë e grumbullimeve të palishme. Po ashtu policia e thosë se 21 persona u proceduan në gjendje të lirë për veprën penale pjesëmarrje në grumbullimet të palishme. Policia e shtetit ka bërë dhe kishte një apel për organizatorët dhe pjesëmarrësit në tubim se grumbullimet të tilla janë në kundërshtim të plot me ligjin dhe aktin normativ, duke u shndruar në një rrezik potencial për përhapjen e infeksionit COVID-19, pasi Tirana është ende një zonë e kuqe në hartën epidemiologjike të vendit. Si që kemi njoftuar, Report Televizion do të jetë e pranishme për transmetuar drejt për së drejti gjithçka do të ndodhë sot në lidhje me protestën që pritet organizohet nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, e mbështetur edhe nga opozita e bashkuar jashtë parlamentare, pikërisht në sheshin qendror këtu në kryeqytet. Në këtë momente do të shohim se çfarë ndodh përpara kryeministrisë, atje ku ndodhet edhe gazetari ynë Arsen Rusta. Arsen, të përshëndes. Përshëndetje Miguel, në fakt vetëm një saksim, jemi në perimetrin e bulevardit të Ministrisë Brendshme, aty ku është edhe e paralajmëruar që do të jetë podiumi apo gjithçka ku do të nisë protesta. Do doja të jepja disa informacione për sa i përket punimeve në sheshin ku shëmbën 2 godinat e teatrit, vazhdon ende pjesa e IKMT-s të kryej pastrimin e inerteve apo mbetjeve të krijuara. Efektivet e policisë të komisariateve të kryeqytetit, po e patrulla shqiponja kanë ardhur dhe po qëndrojnë në le themi qetësi apo në planin e masave që po i mësojnë apo po i deklarojnë në provët e tyre, ndërsa për sa i përket qarkullimit do të jetë ora 16:00 kur do të mbyllet qarkullimi dhe lëvizja e qytetarëve në bulevard, pasi aktualisht janë ende makinat në lëvizje. Është një protestë e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, nga regjizori Robert Budina, i cili tha një ditë më parë, po ashtu edhe Partia Demokratike në mbledhjen e kryesisë ka marrë vendimin për të qenë e pranishme, si edhe Lëvizja Socialiste për integrim. Do doja me ndimin e regjisë të ndaleshim pak tek disa momente, pamjet siguruara nga Report Televizion pak çaste më herët, tek pamja se çfarë ndodh në bulevardin Dëshmorët e Kombit, aty tek godina e qeverisë shqiptare apo kryeministria, ku të paktën tashmë për ata që ndjekin protestat apo kanë në memorie pamjet e protestave, dyert e kryeministrisë, të cilat shpeshherë janë dyert hyrëse, ku ka edhe pjesën e vizitës aty për qytetarët, aktualisht janë mbyllur me fletët metalike, pra janë kthyer në dyrë metali, nëse mund të themi, për mos patur thyrjen e xhamave, siç ka ndodhur në protestat e mëhershme, ndërsa nga ana tjetër forcat speciale, por edhe forcat e Gardës Republikës Shqipërisë do të jenë në ruajtje të perimetrit, jo vetëm kryeministrisë, Ministrisë Brendshme, por edhe parlamentit si institucione të rëndësisë veçantë, kanë britur po ashtu dhe autoblinda të cilët po parkohen në oborrin e pasëm kryeministrisë, dhe nëse do të jetë nevojshme për shpërndarjen e turmave, ato do të përdoren. Afro 1000 efektiv do të jenë edhe sot të përqendruar në këto 3 pika të cilat raportuam. Ministria e Brendshme, Kryeministria, Parlamenti, vetë ministri i Brendshëm zoti Sandër Lesha, i cili para ditën e sotme ka qenë në zyre, ka lënë ambientin e zyrës ku ka pasur disa takime me varësit e tij, ndoshta për të shkuar në një ambient tjetër apo për të ndjekur nga drejtoria e policisë gjithë menaxhimin e protestës që do të jetë në terren nga kryeja e policisë shtetit, zoti Veliu, po ashtu edhe drejtori i policisë Tiranës, Rebani Jaupa. 1000 efektiv do të jenë pranishëm, është një
protestë e cila nuk ka një orar se ku do të mbaroj, ka vetëm orarin e nisjes, por gjithsesi të paktën kryeqyteti sot ka një lëvizshmëri deri në orën 21:00. Do të jetë një protestë vetëm me një pikë apo do të jetë lëvizshme siç ka ndodhur më herët nga protestat e opozitës, kjo mbetet për të parë, ndërsa këto janë forcat e patrullat e përgjithshme të komisariateve të kryeqytetit, si dhe forcat shqiptare të cilat ndodhen të atashuar në pjesën e brendshme të pedonales, po ashtu edhe në për terracat si Ministrisë Brendshme, kullave, Kryeministrisë, por edhe Parlamentit janë të pozicionuar efektiv special nga snajper deri tek agjentët apo gardistët të cilët janë të pajisur po ashtu edhe me gazin lotësjellës dhe të shpresojmë që nuk do të jetë nevojshëm për të përdorur pasi do të kemi një protestë paqësore me një mesazh qytetarëve. Gjithsesi policia dhe shërbimet e rendit janë të përgatitura për gjitha versionet që mund të ketë kjo protestë, e cila deri më tani sipas opozitës është në mbështetje të protestës të thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe regjizori Robert Budina, siç e kemi transmetuar një ditë më parë, por edhe e kemi dëgjuar në të gjithë komunikimet mediatike dhe publike që kanë pasur prej ditës së djeshme, kur kishim edhe shomje e teatrit rreth orës 4:30 të së dielës, një ditë më parë, po më gjena. Dhe nisur nga jo që ti the, pra Arsen, nga apeli që zoti Budina ka patur me njërë pas përmbylljes protestës, do t'jetë një protestë qytetare, ka nënvizuar ai, le të shpresojmë që do të shmangen edhe aktet e dhunës, si nga ana e protestuesve të cilët i kemi parë të tensionuar, të në dijeshme dhe të konfrontuar me policin në disa momente, ndërsa nuk dihet ende se sa mund t'jetë numri protestuesve apo edhe skenari i opozitës në lidhje me atë se çfarë mund ndodh në fakt edhe me institucionet. Gjithçka është për të ndjekur, për të kuptuar se çfarë do ndodh, por gjithsesi të paktën efektivet e policisë përveç atyre maskave për COVID-19 kanë edhe pajisjet kundra gaz, të cilët i kanë si aksesor të përhershëm të protestave të tyre, dhe doja të ndalesha një moment tek kjo buqet me lule. Një ditë më parë këtu kemi patur flamurin kuqezi, por të vendosur apo të rrethuar edhe nga qeverit, ndërsa sot kanë zgjedhur protestuesit ta përcjellin një mesazh nëpërmjet një buqete me lule në kujtim të teatrit, ndërsa këto janë pamjet e efektive të policisë që po ta shikoni në brezin e tyre janë çantat të cilat janë me pajisjen kundra gaz që përdoret përgjatë protestave, dhe ata do të jenë trupat e vijës parë, nëse mund të themi, më pas janë trupat speciale, janë forcat e ndërhyrjes shpejt, dhe jemi më pas edhe tek Garda e Republikës, e cila është, nëse mund të them, kordoni i fundit i institucioneve të rëndësisë veçantë, siç janë goditjen qeveritare, përfshi ministrinë, kryeministrinë, por edhe selin e parlamentit. Nga moment në moment vinë trupat policore të shpërndarë në komisariate ndryshme, po ashtu ka nisur edhe ardhja e tek tuk ndonjë protestuesi, pasi ende grumbullimet kryesore do të jenë nëpër selit, si selin e Partisë Demokratike, ashtu edhe selin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, që janë dy forcat opozitare që kanë deklaruar me vendimet e tyre të kryesisë, të cilat do të jenë pranishme ditën e sotme për të ndjekur dhe për të mbështetur protestën sipas tyre. Aktualisht këto janë pamjet e çfarë po shpjegoja kordonet e policisë, këto janë trupat speciale, të cilët edhe me kokoret, me shkopat e gomës, por edhe me pazmoret e tyre plastike, janë kordoni tretë që vendosen përveç kordonit parë, i cili është ky kordon metalik që shpesh kthehet në një arem përleshje mes protestuesve dhe policisë, të cilët duhet të them të paktën një ditë më parë kam pasur disa incidente të cilat do të ishte shumë mirë mos kishin ndodhur, qoftë edhe me mediat, qoftë edhe me qytetarët, por tensioni i protestës e ka prodhuar edhe atë situatë, për cilën të paktën policia shprehet se ka nisur një hetim për veprimet e disa prej agjentëve, përfshi edhe hedhjen e sprajt drejtë në fytyrë të një prej kolegëve tan të Report Televizion, kameramanit Mirsal Hajdarmata. Shpresojmë që ditën e sotme situata do të jetë jo e tillë, pra jo si një ditë më parë, të jetë me një polici më të vetë përmbajtur, por nga ana tjetër edhe me qytetarë të cilët qëllimin e tyre do ta kenë mesazhin dhe përcjelljen e mesazhit me anë protestës dhe jo konfrontimin me trupat policore, të cilat në fakt në këtë situatë janë vetëm zbatues të urdhrave të prokurorëve të tyre dhe paguhen për të qenë në vendin e punës. A janë urdhrat gabuara apo të mira? Kjo është një proces
pjesë tjetër, por politikisht kjo është një protestë e cila e ka dhe elementin politik, pasi prania e opozitës jashtë parlamentare, si zoti Basha apo zonës kryemadhi, por e bashkuar apo e shkrirë edhe me artistët, paktën sot kur nuk është më teatri, zoti Budina u shpreh dje se tashmë nga protesta për teatrin është protesta për demokracinë, pasi sipas tij kishte kuptuar se duke mos mbrojtur demokracinë nuk mund ta mbronte dot as teatrin dhe kjo është arsyeja që kishte thirrur qytetarët ishin pranishëm. Kjo është një pamje e cila vjen nga bulevardi Dëshmorë të Kombit, vazhdon qarkullimi, po ashtu dhe krejt e policisë rrugore janë duke monitoruar gjithçka dhe pak minuta në orën 16:00 ose 16:10 do të kemi edhe mbylljen e gjithë lëvizjes këtu për të shmangur edhe konfrontimet, incidentet apo qoftë edhe situatat që mund të krijohen ndërmjet protestuesve dhe qytetarëve të cilët përdorin aksin rrugor për punë detyrë. Do të kemi bllokim bulevardit nga këtu deri tek pjesa që lidh bulevardin me rrugën Ismail Xhamali ku ndodhet kryeministria e më pas edhe nga pjesa veriore drejtim të sheshit Skënderbej. Nga ana tjetër, vazhdojnë punimet në pjesën e IKMT-s për bërë pastrimin, ndërsa këtu kemi rreshtimin e trupave, të cilat kanë nisur rreshtimin e prej metrit sigurisë përpara dyrëve të Ministrisë së Brendshme, siç është tashmë pedonale apo kordoni që krijohet, po ta shikoni shpjegimin që bëra edhe më herët, është edhe me kundragazin që kanë këta efektiv të cilët janë në detyrë, ndërsa këtu po kalon zoti Leska, në fakt unë nuk e di nëse do ishte mundur, po mundon të marrë një reagim. Zoti Buja Leska, i cili kishte bërë edhe një letër për mos u shëm teatri, por gjithsesi është duke larguar, po provojmë. Ju kërkojmë ndjes transmetim drejt për drejt. Është shumë e mirëkuptueshme. Mjafton të jarim qëllimin. Mund të marrim një reagim. Zoti Leska, keni bërë një shkresë ku keni kërkuar mos shembe teatri. Cili është komendi juaj? Keni një koment tani që shëm? Nuk e ka një komend zoti Leska, gjithsesi është e mirëkuptueshme, është në një proces të punës tij, por meqense kaloi këtu ishte një prej atyre zyrtarëve i cili kërkoi që teatri të mos shëmbet dhe ishte për të marrë një reagim. Ndërsa nga ana tjetër këtu kemi artistët të cilët janë duke bërë ata përgatitjet e tyre, zoti Budina, zoti Liça janë gjithë pranishëm këtu në pritje edhe të qytetarëve. Nuk e di do të kemi një komunikim me zotin Budina për të kuptuar se si e shef ai protestën e sotme. Zoti Budina. Të tentojmë se mbasi marrim një prononcim. Bert. Respekt. Atëherë në këtë moment zoti Budina ka Jo, s'mundja fus kod dora zëre Budinës. Okej. Dakor. Ikse jam shumë i keq me mjedit, a? Je shumë i mirë me ne, kështu që me personet po. Po, kaq, mjafton. Faleminderit. Ishte ky komunikim e një prej me zotin Budina, në fakt policisë pranoi të flasi, po e një me protestuesve i cili shprehet se është shumë i keq me mediat, por gjithsesi në kuadrin e batutës, pasi çdo njeri që refuzon të komunikojë me media, ne mirë kuptojmë, nuk ka asnjë imponim për të folur, por ne kemi detyrën tonë të ndërtojmë pyetje. Është kjo situata. Pra, përfaqësuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit Arsen. Në njën e PM-s. Janë aty, kanë ardhur përfaqësuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Gjithsesi ata në njën e PM-s, efektivet po ashtu në njën e PM-ve dhe gjithçka mbetet që kjo arend të mbush orarin që do të jetë ora 16:30, gjithsesi jemi diku ke 50 minuta për para dhe të shpresojmë që gjithçka do të jetë qetë. Ishte ky komunikimi për këtë moment Migena deri në lidhjen e radhës për të ndarë edhe detajet, por edhe gjithë panoramën se çfarë ndodhi jo vetëm nga kjo pikë, nga kryeministria, nga parlamenti, nga bulevardi dhe nga Ministria e Brendshme ku pritet që të jetë edhe podiumi i lëvizjes i protestës. Ndërsa këto janë ato mjetet e forcave speciale të cilët janë duke mbërritur në këto momente për të kaluar në pjesën e kordonit që do të jetë jo vetëm Ministrinë e Brendshme, por edhe në pjesën e parlamentit. Unë falenderoj shumë Arsen për gjithë raportimin që t'i solle, po ashtu edhe për përshkrimin e asaj se çfarë është duke ndodhur në këtë momente, vetëm thuajse 40 minuta përpara se të fillojë edhe kjo protest. E ndërsa, të nderuar teleshikues, ka përfaqësitë e Aleancës për mbrojtjen e teatrit pikërisht në
ambientet në vendin ku pritet të zhvillohet edhe ky organizim dhe kjo protestë e thirrur nga Alianca, por që ka gjetur mbështetjen dhe bashkimin po ashtu edhe të opozitës jashtë parlamentare si nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, do t'ju mbajmë të informuar të nderuar trashëgjues në çdo moment me atë se çfarë është duke ndodhur, sigurisht dhe me transmetimin e drejtë për drejtë të protestës. Ndërkohë, ish deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Silva Cakaj, e cila gjatë ditës së dieshme është shoqëruar në komisariatin e policisë, ndërsa është konfrontuar po ashtu me forcat e rendit, u ka bërë thirrje sot shqiptarëve që të bashkohen në protestën që pritet të organizohet në orën 16:30. Ish deputetja kërkon edhe që opozita të rishikojë qëndrimin e saj për reformën zgjedhore. Ndalimi ish deputetës Silva Cakaj nga policia nuk ka kaluar pa vëmendjen e medias. Një ditë më pas është koha për të bërë bilancin e çka ka mbetur sipas saj. Ne sot në fakt kemi një vlerë më pak dhe jo një vlerë në numër, po në tërësi, sepse vlerat nuk i përcaktojnë dot me numra sigurisht. Shqipëria është gdhirë sot me një ndërtesë historike më pak, me shumë art më pak, edhe me artistë të cilët janë realisht të plagosur në shpirt, qoftë për teatrin kombëtar, qoftë për kauzën e tyre, dhe mbi të gjitha ajo që duhet teksuar është që sot kemi një rezistencë të thyer më pak. Të gjitha këto nuk e bëjnë ish deputete në Lëvizje Socialiste për Integrim që të humbas shpresën se protestat nuk duhet të shuhen, përkundrazi, duhet të injorojnë edhe situatën e COVID-19, që për më shumë se epidemi ishte dëshirë e çmendur e kryeministrit për të kufizuar njerëzit, shprehet ajo. Situata e pandemisë nuk është tashmë në pikun e saj, nuk është tashmë aq reale saç e bën kufizimi i të gjitha lirive që është bërë shqiptarëve, dhe që ky kufizim vjen vetëm si pasojë e dëshirave të çmendura të një kryeministri dhe jo realisht për shkak të situatës që kemi. Dhe mendoj që nuk ka, edhe për shkak të numrit të zyrtar të nxjerrë nga Ministria e Shëndetësisë, mendoj që nuk ka arsye pse duhet zgjatet kjo gjendje, përveç se mendoj që e zgjasin ende pikërisht për të shmangur protestat edhe revoltën qytetare. Është shumë e madhe revolta. Unë mendoj që shqiptarët nuk po pyesin më se Tirana është zonë e kuqe apo se ka kufizime të liris. Do ta gjejnë një mënyrë dhe do t'i bashkohen kauzave qytetare. Të mjaftueshëm e konsideron reagimin e presidentit Meta për shembjen e teatrit kombëtar, ish deputetja Cakaj, e cila është të panevojshme prezencën e kreut të shtetit në shesh. Nuk e di se çfarë hapash prisnit në fakt nga presidenti i Republikës, sepse nuk besoj që ju prisni që t'i japi urdhër policisë, nuk varet policia nga presidenti i Republikës, ju e keni shumë qartë këtë. Unë kam parë thirrje për të shpërndar parlamentin për presidentin e Republikës, por nuk kam parë thirrje për të bashkuar protestuesve. Unë gjykoj që aty qoftë edhe një njerit i vetëm të ishte, kauza mbetet e njëjtë. Edhe sikur të ishin 1 milion shqiptar, kauza po prap ngelet e njëjtë. Sepse nuk besoj që është diferenca e numrave ajo që do të bënte diferencën në kauzë. Nuk mendoj që është kjo. Sepse në fund të ditës ne jemi shumë të qartë të gjithë që qytetari i lirë edhe i paarmatosur edhe i pambrojtur është i pabarabartë me policinë e cila ka armën, ka dhe gurin edhe harrën, i themi ndryshe. Ka armën, ka gazin lotësjellës, pra nuk mendoj që do të ishte çështje numrash apo edhe prezence. Për sa i përket reformës zgjedhore, Këshilli Politik i Socialës këtë të hënë u braktis nga opozita, ish deputetja e LSI-s thotë se nuk është i rëndësishëm vetëm hartimi, por edhe implementimi i saj. Unë gjykoj që ne duhet të rishikojmë edhe një herë pozicionin ton në raport me njerëzit që vinë në tavolinë të Këshillit Politik, pavarësisht se ne për hir të negociatave dhe për hir të asaj që i duhet realisht Shqipërisë janë praktikisht procese elektorale të pakapura nga ana e politikës, kemi planuar të ulemi edhe me Damian Gjiknurin në tavolinë. Sepse ishte pikërisht interesi madhor që është afrimi me Bashkimin Evropian, por që do duhet ta rishikojmë edhe një herë pozicionin tonë në raport me këtë gjë, nisur edhe nga ajo që ndodhi dje, sepse ne kemi përpara një qeveri të papërgjegjshme, ne kemi përpara njerëz të cilët nuk pyesin as për ligje, as për rezistencë qytetare, as për ndëgjegje qytetare dhe mbi gjitha nuk pyesin as për zërin e qytetarëve. Ndërkohë, ditën e sotme ka dështuar mbledhja e Këshillit Politik për reformën zgjedhore pasi në tryezën e bisedimeve nuk është paraqitur opozita jashtë parlamentare me justifikimin në shenjë proteste për shembjen e teatrit kombëtar një ditë më parë. Por Rudina Hajdari i ka kujtuar Lulzim Bashës paktin me aktorët një vit më parë ku zotuas do të ndryshojë sistemin zgjedhor.
Protestat dhe përplasjet për shembjen e teatrit kombëtar e qua në një pikë kritike punën për reformën zgjedhore. Opozita e bashkuar bojkotoi takimin e sotëm të Këshillit Politik. Përfaqësuesi i mazhorancës Damian Gjiknuri bëri thirrje opozitës të mos e braktisë punën për reformën zgjedhore, ndërsa Rudina Hajdari i kujtoi Lulzim Bashës 2 premtime të dhëna. Unë dua ta mbyll duke bërë thirrje opozitës dhe duke shpresuar që ata të rimarrin vendet e tyre për të vazhduar negociatat, për të vazhduar procesin, pasi sot për shembull kishim një paketë të tërë e cila priste miratimin ton dhe që mund të hiqte nga tavolina e diskutime një sër çështje shumë të rëndësishme. Nëse Partia Demokratike e ka seriozisht që do të mbështes aleancën për teatrin, atëherë ajo duhet të vinë në tryezë, t'i shkojë deri në fund zotimit të saj për të mbrojtur aleancën për teatrin, sepse ka bërë një marrëveshje me 25 korrik 2019 dhe unë marrëveshjen e kam këtu. Po për çfarë pakti ka fjalën Rudina Hajdari? Bëhet fjalë për një marrëveshje të nënshkruar mes Partisë Demokratike dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit në 25 korrik. Në disa pika të kësaj marrëveshje thuhet se një muaj pas ardhjes në pushtet të Partisë Demokratike, do të shfuqizohet ligji për shembjen e teatrit dhe ky i fundit do të shpallet monument kulture. E përveç kësaj, Lulzim Basha zotohej për një sistem zgjedhor që u jep mundësi qytetarëve të shprehen për përfaqësuesit e tyre. Konkretisht, në një pikë thuhet: Partia Demokratike angazhohet për një sistem zgjedhor që u jep mundësi qytetarëve të shprehen për përfaqësuesit e tyre dhe një reformë kushtetuese që synon në rritjen e kontrollit dhe balancës nëpërmjet pushteteve apo forcimit të llogaridhënies dhe kontrollit ndaj pushtetit. Diskutimi mbi këtë çështje duhet të bëhet në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse, duke përfshirë në hartimin e tyre përfaqësues të gjitha grupeve të interesit dhe shoqërisë civile. Me maska, doreza dhe termometër maturantët janë rikthyer sot në shkollë pas gati 3 muajsh mësimi online. Pavarësisht sinjalistikës e vendosur nga shkolla për ruajtjen e distancës, nxënësit kanë harruar COVID-19 dhe janë takuar me puthje dhe përqafime. Këtë të hënë, maturantët në të gjithë vendin janë rikthyer klasave për të zhvilluar orën konsultimi përpara provimeve të maturës. Në gjimnazin Qemal Stafa në kryeqytet janë rikthyer në shkollë 352 maturantë, të cilët janë ndarë në 25 klasa me nga 12 deri në 13 nxënës. Këtë të hënë, maturantët, ndryshe nga më parë, janë të detyruar të respektojnë disa rregulla mjaft strikte të kushteve të higjienës, duke ju përshtatur rregullave të pandemisë COVID-19. Në bazë të rregullave, çdo maturanti përpara se të futet brenda në shkollë duhet i matet temperatura. Maturantët që shfaqin temperaturë mbi 37.5 nuk do të lejohen brenda ambienteve të shkollës. E për këtë arsye, ditën e sotme ka pasur dhe nga ata maturantë të cilët nuk janë lejuar të bashkohen bashkëmoshatarëve të tyre. Në këtë rast e kishte temperaturë 37.6. Marr paracetamol, të ndjek këshillat që më dha që më jep mjeku i familjes dhe të rikthej nesër në shkollë, nëse s'kam asnjë problem. Nuk ndihem ndaj shkesë sepse mund të vazhdoj mësimin online, konsultimet vazhdojnë online, ushtrimet na japin në Google Classroom. Isha 37.5 temperaturë. Që të kontaktoj me mjekun. Don që mund ta kishe kaq temperaturë. Ndoshta nga nxitimi pak. Kisha temperaturë 37.6. Çfarë ju këshilluan? Në shtëpi. Nëse do kthesh pra? Normal. Rikthimi në shkollë maturantët e pritet me sputhjesh e përqafimesh, duke harruar rregullat e distancimit fizik. Patjetër. Ti vetë personalisht takove njëri? Po. Po, distancë kishim, po kishim mjetet, dorezat, maskën. Pati përqafime, takime mes moshatarëve Po, por që munduam të shmangim pjesën më të madhe. Ka disa raste të veçanta normalisht, e dihet, po shumica e personave respektuan rregullat. Por si ndihen ata në këtë ditë të parë të rikthimit në shkollë? Pak me stres, por që është mirë që u kthyem në shkollë. Mendoj që bë mirë që erdhëm në shkollë, kështu që do përmirësohemi akoma mirë. Përpik që po kthehesh tash në këto kushte pandemie? Jo daq. Mendoj se ka ikur. Është në shkollë. Shumë mirë. Ke frikë? Pak. Mendon se do respektohen masat? Po, shumë. Ka marrë malli për shokët shoqe? Po, normalisht. Mirë, pak me frikë. Surprizuar pak, pas shumë kohë. Jeni pak frikë me këto masa të reja? Jo. Mendoni se do respektohen? Po, përdesa është e thënë dhe duhet bërë, është diçka që nuk është vetëm mirë të tjera, po edhe neve të gjithë.
Në të gjithë vendin janë 31.111 maturantë që do t'i nënshtrohen provimeve të maturës dhe këtë periudhë 3 javore do ta shfrytëzojnë për konsultime para përgatitore. Të nderuar teleshikues, ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në Report Televizion Shqiptare.com është adresa jonë zyrtare në internet, ku mund të informoheni në çdo moment të ditës në kohë reale mbi të gjitha zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. Aty mund të informoheni edhe në lidhje me gjithçka ka ndodhur për opozitën dhe për mazhorancën sa i takon çështjes së teatrit kombëtar dhe jo vetëm, por edhe për protestën, por mund të gjeni edhe foto dhe video galeri të ndryshme dhe të ndiqni në Report Televizion Live. Mos u largoni nga Report Televizion, ne do të rikthehemi vetëm pas pak pas një hapësire publicitare për të përcjellë tek ju gjithçka po ndodh në këtë moment në kuadër edhe të zhvillimit të protestës në orën 16:30 të thirrur nga Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe mbështetur nga opozita e bashkuar jashtëparlamentare. Ju ftoj ta ndiqni.